Tensionet politike, pjesëmarrja dhe ndikimi oligarkëve apo bandave kriminale, konkurenca e ashpër, diferenca në vota mes partive dhe kandidatëve, si dhe angazhimi shtetit apo përdorimi burimeve shtetërore në fushatën përvendore të 14 majit, janë alarmi i kuq në garën elektorale në disa bashki, sipas gjetjeve të publikuara nga Instituti i Studimeve Politike mbi analizën e situatës aktuale politike. Dhe e curin e fushatës elektorale nga janari këti viti, rezultojnë se në 10 bashki situata nuk është as pak e qetë. Harta e zonave zgjedhore është ngritur mbi potencialin për tensione, presione, incidente, trafikim të votës, abuzim me ligjin elektoral, akuza për manipulim, kontestim të mundshëm dhe rivalitet të ashpër politik gjatë zgjedhjeve vendore 2023. Kështu rezulton që Durrësi, Kamza dhe Vau i Dejës janë tre bashkit me riskun më të lartë, si zonat të nxehta në zgjedhjet vendore të 14 majit. Në këto tre qytete, gara për drejtuesin e ri lokal ka të njëjtin koeficient negativ, plot 92%, që vjen nga rivaliteti dhe gara e fort mes kundërshtarve politik pjesëmarrës. Qyteti bregdetar ku konkurenca mes Partisë Socialiste dhe Opozitës e përfaqësuar nga koalicioni Bashkëfitojmë është e fort, pasi në garë janë dy kandidat, Emirjana Sako dhe Iglicara, është në të njëjtin nivel me dy bastionet e Partisë Demokratike, por që nga 2019 drejtohen nga socialistët, ndërsa demokratët duan rikthimin me çdo kusht në krye të tyre, me diferencë shumë të vogël risku, por shtyre janë 7 bashki të tjera, kryesisht bastionet të Sëdjathës. Në listë të parët janë bashkia Shkodër dhe bashkia Elbasan me 90% të riskut, dhe Kavaja, Kurbini e Lezhë me 88%. Në të pesta bashkit gara është e fort dhe problemet që mund të shoqërojnë procesin janë nga më të ndryshmet. Problematike paraqitet jo pak edhe situata në Kukës, Malsinë e Madhe, Shijak, Kruj, Dibër, Bulqiz dhe Has. Në krahun tjetër, nga raporti rezultojnë edhe disa bashki në të cilat situata zgjedhore është shumë e qetë në të gjitha komponentet e saj dhe ku shanset për risk elektoral janë minimale. Kryesisht ato janë bashkitë e Jugut dhe ajo e Tropojës. Merita specifike këtyre zonave, krahas treguesve objektiv janë edhe vetë kandidatët për kryetar bashkie dhe këshilltar, të cilët kanë dëshmuar dhe dëshmojnë sjellje më të përgjegjshme dhe përpjekje për të zhvilluar procese zgjedhore sa më afër normave të përcaktuara nga Kodi Zgjedhor, thuhet në gjetjet e Institutit të Studimeve Politike. Ndërsa në nivel qarqesh, Durrësi paraqitet qarku më problematik, i ndjekur nga Shkodra dhe qarku i Lezhës.